أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në vash të hutbeve të mia do të vazhdoj edhe sot me përmendjen e sahabëve të betejës së Bedrit. Por përpara kësaj, në lidhje me ijtiman e Ansarullah, pra të moshuarve të xhamatit, dua të them që ndër sahabët e betejës së Bedrit ishin edhe Ansar edhe Muhajir. Ata kur e pranuan Islamin, sollën ndryshime të pastra në veten e tyre dhe treguan shembuj të çuditshëm, jo vetëm të sakrificës, por edhe të niveleve të larta të takvas dhe të besnikërisë. Shumica prej jush që janë të pranishëm këtu, që janë në moshën e Ansarullah, janë edhe Ansar edhe Muhajir në një kuptim. Për këtë arsye, duhet të bëni analizën tuaj se shembujt që i kemi përpara, sa shumë i plotsojmë edhe sa shumë përpiqemi të praktikojmë ata. Pas kësaj parathënie dua të filloj temën. Së pari do të përmend sahabin Hazrat Nuaiman bin Amr. Pra do të përmend një ngjarje në lidhje me të. Ai sahab Nuamani ka pasur edhe një emër ose njihe me një emër tjetër, Nuaiman. Babai i tij ishte Amr bin Rifa dhe nana ishte Fatima binti Amr. Ndër fëmijët e Nuaimanit njihen Muhammad, Amiri, Sabra, Lubaba, Kabsha, Maryam, Ummi Habib, Amatullah dhe Hakima. Pra këta përmenden në historinë e Islamit. Sipas Ibn Ishaqut, Hazrat Nuaimani pranoi Islamin në bejtin e dytë të Aqbas bashkë me 70 ansar të tjerë. Hazrat Nuaimani mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, përfshi Bedrin, Uhudin, Hendekun. Sipas një rrëfimi, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: Nuaimanit mos i thoni asgjë përveç mirësisë, sepse ai e do shumë Allahun dhe të dërguarin e tij. Hazrat Nuaimani ndroi jetë në periudhën e udhëheqjes së Hazrat Amir Muavijas në vitin 60 pas hijretit. Hazrat Ummi Salama tregon se Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu një vit përpara se të ndronte jetë profeti sallallahu alaihi wasallam, bëri një udhëtim drejt Basras. Basra është një qytet sot i famshëm në Sham, është një qytet shumë i vjetër dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vetë
gjatë periudhës së parë bashkë me xhaxhain e tij shkoi pikërisht në këtë qytet, qëndroi pikërisht në këtë qytet në Sham dhe pikërisht në këtë qytet dërgoi ose mori me vete pajimet dhe gjërat tregtare të Hatijes për të tregtuar, dhe atë e shoqëronte edhe sklavi i Hatijes i quajtur Maisara. Sidoqoftë, Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu këtë udhëtim e bëri një vit përpara se të ndronte jetë profeti sallallahu alaihi wasallam, po për tregti e bëri këtë udhëtim. Edhe atë e shoqëronin Nuaimani dhe Suaibeti bin Harmala, pra këta dy sahabë. Edhe të dy këta janë sahabët e betejës së Bedrit. Nuaimani ishte përcaktuar për ushimin e rrugës gjatë këtij udhëtimi me Abu Bekrin radhiyallahu anhu. Edhe është pikërisht ngjarja e këtij udhëtimi kur shoku i tij Nuaimanin e shiti pra një populli kështu me shaka. Këtë ngjarje ju kam treguar edhe në lidhje me Hazrat Suaibetin më përpara, sidoqoftë prap do t'ju tregoj shkurtimisht. Suaibeti që ishte shoqëruesi i tij ishte pak shakaxhi. Dhe madje sipas disa rrëfimeve të dy, pra edhe Hazrat Nuaimani edhe Hazrat Suaibeti ishin shumë shok me njëri tjetrin dhe bënin shaka vazhdimisht me njëri tjetrin. Që ai i tha Nuaimanit gjatë udhëtimit që më hahet, më jep bukë. Ai tha derisa nuk vjen Hazrat Abu Bekri kishte dal për pak punë. Tha derisa nuk do të kthehet Abu Bekri nuk do të jap bukë. Suaibeti tha, në qoftë se nuk do më japësh bukë, do të bëj diçka që do pendohesh. Rrëfimtari thot që kaloi pak kohë dhe ata duke udhëtuar kaluan pranë një populli. Suaibeti atij populli i tha, a do të blini një sklav prej meje? Edhe populli i tha, po patjetër do ta blejmë. E Suaibeti u tha që mirë blini, por ka një gjë që ky sklav flet shumë, edhe vazhdimisht do të thotë se unë nuk jam sklav, unë jam i lirë, dhe ju s'keni nevojë që ta besoni atë, se ai është sklavi im. Ata thanë, okay, kështu do ta bëjmë, ne do ta blejmë atë. Edhe Suaibeti e shiti shokun për 10 deve. I mori 10 deve dhe ky popull erdhi për ta marrë Nuaimanin, i futi në qafë një litar ose një qalm për ta lidhur, dhe Nuaimani bërtiste dhe thoshte, qa po bëni, unë nuk jam sklav, unë jam i lirë, unë jam njëri i lirë. Mirë, po ata thanë se edhe pronari yt kështu në ka treguar për ty. Hajde, dhe kështu e lidhen edhe e morën me vete. Kur Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu u kthye dhe njerëzit i treguan për këtë ngjarje, ai menjëherë shkoi pas atij populli, u aktheu devet edhe e solli Nuaimanin përsëri. Rrëfimtari thot se kur këta njerëz pasi mbaruan gjithë udhëtimin u kthyen në Medinë edhe ja treguan profetit sallallahu alaihi wasallam gjithë ngjarjen, profeti sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë sahabët qeshen dhe gati për një vit e përmendnin këtë ngjarje si shaka. Në disa libra kjo ngjarje përmendet me një ndryshim që shitsi nuk ishte Suaibeti, por ishte Nuaimani. Sidoqoftë, ngjarja përmendet në librat për të dy këta sahabë. Sipas për Hazrat Nuaimanit thuhet edhe në karakterin e tij
ai ka pasur shumë shaka, kishte shumë humor. Edhe I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kënaqe kur e dëgjonte bisedonte me Nuaimanin. Rabia bin Usmani tregon që profeti sallallahu alaihi wasallam I erdhi një beduin, u fut në xhami edhe përpara kësaj lidhi deven jashtë xhamisë. Disa sahabi thanë Nuaimanit, në qoftë se do ta therrësh këtë deve, ne do ta hajmë mishin e saj, se po na hahet mishi. Dhe natyrisht e deveja është e huajt dhe ai do të ankohet te profeti sallallahu alaihi wasallam. E kur do të shkojë ankesa te profeti, atëherë ai vetë do ta shlyje, pra do ta jap pagesën e kësaj deveje. Rafimtari thot se Nu'mani u bind, shkoi për jashtë dhe e theri deven. Beduini kur doli jashtë, kur e pa deven në këtë gjendje, filloi të bërtiste dhe tha: "O Muhammed, ma therën deven." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam doli për jashtë dhe pyeti: "Kush e bëri?" Njerëzit thanë: "Nu'mani." Profeti sallallahu alaihi wasallam doli në kërkim të Nu'manit, sepse Nu'mani pasi e theri u largua për të fshehur diku. Sidoqoftë, profeti sallallahu alaihi wasallam doli në kërkim të tij, derisa Hazrat Zabab binti Zubair bin Abdul Muttalib tek shtëpia e Zababit, domethënë ishte I fshehur edhe e gjeti atë, edhe këtë si e gjeti, aty ishte një njeri që I thoshte profetit sallallahu alaihi wasallam me zë të lartë: "O I dërguari I Allahut, nuk po e gjej Nu'manin, por me gisht tregonte se po fshihe në shtëpinë e këtij." Profeti sallallahu alaihi wasallam u fut edhe nxori edhe pyeti: "Pse e bëre kështu?" Nu'mani tha: "Ja, o I dërguari I Allahut, ata njerëz që më njoftuan, ata njerëz që ju njoftuan që unë jam I fshehur këtu, më pikërisht ata më nxitën që ta therja deven, edhe pastaj më thanë edhe kështu që profeti sallallahu alaihi wasallam vetë ta paguaj." Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam, duke dëgjuar këtë, e preku fytyrën e Hazrat Nu'manit me dorën e vet edhe filloi të buzëqeshte. E më pas beduinit I dha pagesën e deves. Zubair bin Bekaru në librin e tij Al-Fuqaha wal Mazahib thot që në Medinë sa herë që vinte ndonjë shitës, Hazrat Nu'mani blinte ndonjë gjë prej këtij tregtari, edhe blinte pikërisht për profetin sallallahu alaihi wasallam. E merrte edhe direkt shkonte te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe I thoshte: "Kjo është dhuratë për ju nga ana ime." Edhe shitësit nuk ja jepte pagesën, edhe I thoshte që ja tregonte adresën se aty do të gjente ai pagesën. Kështu që shitësi kur mbrinte te adresa e treguar nga Nu'mani, ajo ishte adresa e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe Hazrat Nu'mani gjithashtu shkonte me të dhe I thoshte profetit: "O profet, paguaje këtë që ke marr." Profeti pyeste: "Ti as më ke dhënë dhurati?" Ai thoshte: "O I dërguari I Allahut, pasha Allahun, unë nuk kam asnjë lek për të paguar këtë gjë, por kisha dëshirë që ti ta merrje, në qoftë se do të ishte diçka ushqim." I thoshte: "Kisha dëshirë që ti të haje këtë, ose në qoftë se ishte diçka tjetër ta përdorte." Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam buzëqeshte dhe porosiste që shitësit t'ia paguante pra nga paratë e tij. Pra këto ishin takimet e profetit sallallahu alaihi wasallam, nuk ishin vetëm të thata, por ishin edhe plot me shaka, por me shaka të pastra. Sahabi I dytë që do të përmend sot është Hazrat Khubayb bin Yasafi ose Hazrat Khubayb bin Isafi. Hazrat Khubaybi radhiyallahu anhu vinte nga fisi Khazraj I Ansarve, nga dega Banu Jasham. Hazrat Khubaybi kishte sipas një rrëfimi tjetër emrin Habib bin Yusaf. Babai I tij ishte Isaf ose sipas një rrëfimi tjetër ishte edhe Yesaf.
Po ashtu edhe gjyshi I tij thuhet se ka pas emrin Atba ose Amba. Nana e Khubaybit ishte Salama binti Mas'ud. Nga djemtë e tij njëri ishte Abu Kathiri I cili kishte lindur nga gruaja e tij gruaja e tij Jamila binti Abdullah bin Ubay bin Saluli. Djali I dytë ishte Abdurrahmani nga Ummi Veledi dhe kishte një vajzë Unesa që I kishte lindur nga gruaja Zainab bint Qaisi. Kur ndroi jetë Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu, Khubaybi u martua edhe me të vjen e Hazrat Abu Bekrit, Khubayba binti Kharija. Hazrat Khubaybi pavarësisht se nuk ishte musliman në kohën e mërgimit, në kohën e hijrietit, megjithatë ai bëri mikpritje të madhe muhajirëve që erdhën nga Mekka në Medinë. Hazrat Talha bin Abdullah dhe Hazrat Suhaib bin Sinani qëndruan në shtëpinë e tij, kurse sipas një rrëfimi tjetër Hazrat Talha kishte qëndruar në shtëpinë e Asad bin Zararas. Po ashtu Hazrat Abu Bekr Siddiq radhiyallahu anhu kur mërgoi drejt Medinës, sipas një rrëfimi ai qëndroi pikërisht në shtëpinë e Hazrat Khubaybit në vendin Quba në Sun'a. Sun'a është një vend I cili është në për lartësitë që janë përreth Medinës. Sipas një rrëfimi tjetër, Hazrat Abu Bekr radhiyallahu anhu kishte qëndruar në shtëpinë e Hazrat Kharija bin Zaidit. Hazrat Khubaybi mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë Bedrin, Uhudin dhe Khandekun. Sipas një rrëfimi, Khubaybi qëndronte në Medinë, megjithatë ai nuk e kishte pranuar Islamin derisa profeti sallallahu alaihi wasallam ishte nisur për të marrë pjesë në betejën e Bedrit. Atëherë ai gjatë rrugës e takoi profetin sallallahu alaihi wasallam dhe pranoi Islamin. Në Sahihun e Imam Muslimit përmendet ngjarja e pranimit të Islamit nga Khubaybi, që I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, në fakt bashortja e profetit sallallahu alaihi wasallam Ummul Mu'minin Hazrat Aisha Rafen, ajo thot se I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u nis për Bedrin, dhe kur ai ishte në vendin Haratul Ghabra, që është 3 milje larg Medinës, atë e takoi një njeri I cili ishte I famshëm për trimrin dhe guximin e tij. Sahabët kur e pan u gëzuan shumë. Kur ai e takoi profetin sallallahu alaihi wasallam dhe pyeti, unë dua të bashkohem me ju edhe dua të jem pjesëmarrës edhe në plaçkat e luftës bashkë me ju. Profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti, a beson në Allah dhe në të dërguarin e tij? Ai tha jo. Unë nuk besoj, pra nuk ishte musliman. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, atëherë kthehu, sepse unë nuk marr ndihmën e ndonjë idhujtari. Hazrat Aisha thot se ai iku derisa profeti sallallahu alaihi wasallam mbriti në Shajara, pra që ishte 6 apo 7 milje larg Medinës. Dhe ai erdhi prap dhe takoi profetin sallallahu alaihi wasallam dhe përsëri të njëjtën pyetje I bëri, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam përsëri të njëjtën përgjigje I dha. Dhe tha, kthehu sepse unë nuk marr ndihmën e idhujtarit. Ai përsëri u kthye dhe profetin sallallahu alaihi wasallam e gjeti në vendin e quajtur Bajda, që është përsëri 6-7 milje larg Medinës. Pra edhe Bajda është afër vendit që ku ai ishte takuar. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti në të njëjtën mënyrë, duke thënë se ne nuk marrim ndihmën e idhujtarëve, edhe pyeti, a beson në Allah dhe të dërguarin e tij? Atëherë ai tha po, do ta besoj.
Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam tha, mirë, bashkohu me mua atëherë. Në komentimin e këtij rrëfimi përmendet që personi që e pranoi Islamin në këtë rrëfim ishte pikërisht Hazrat Khubaybi. Hazrat Khubayb bin Isafi si e pranoi Islamin dhe si mori pjesë në betejën e Bedrit, këtë e tregon edhe Allama Nuruddini Halabi në librin e tij Siratul Halabiya, duke thënë që në Medinë jetonte një njeri Habib bin Yasaf, sepse ai e përmend emrin tjetër të këtij sahabi, ndërsa në libra të tjerë përmendet edhe Khubayb bin Isaf, siç u thash më përpara. Sidoqoftë, ky njeri ishte nga fisi Khazraj, nuk ishte musliman deri në betejën e Bedrit. Mirë po, kur pa popullin e tij që po shkonte në betejë, edhe ai dëshironte të merrte pjesë, të bashkohej me ta, edhe dëshironte të merrte edhe plaçkat e luftës. Muslimanët ishin shumë të gëzuar për nisjen e tij. Mirë po, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha se ne do të na shoqërojnë vetëm ata të cilët janë në fen tonë. Ndërsa sipas një rrëfimi tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, kthehu sepse ne nuk mund të marrim ndihmën e idhujtarit. Khubaybit profeti sallallahu alaihi wasallam këtë e tha 2 herë, edhe 2 herë ai ishte kthyer. Për herë të tretë, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, a beson në Allah dhe në të dërguarin e tij? Atëherë ai tha po, edhe e pranoi Islamin. Më pas ai tregoi trimëri të jashtëzakonshme në betejën e Bedrit. Në Musnad Ahmad bin Hanbalit përmendet një rrëfim vetë nga Hazrat Khubaybi, ku ai tregon pranimin e tij të Islamit. Ai thotë që unë edhe njëri tjetër nga populli im erdhën te profeti sallallahu alaihi wasallam kur ai po përgatite për betejë. Ne atëherë nuk i kishim pranuar Islamin. E pyetëm, neve na vjen turp që populli ynë po shkon për luftë, kurse ne nuk jemi pjesë të tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, ju të dy a e keni pranuar Islamin? Ne tham jo. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam tha që ne nuk mund të marrim ndihmën e idhujtarëve për të luftuar kundër idhujtarëve. Pra, lufta ishte kundër idhujtarëve, si mundej që të merrnin ndihmën e idhujtarëve? Hazrat Khubaybi thotë që nga kjo ne pranuam Islamin dhe u bashkuam me profetin sallallahu alaihi wasallam për të marrë pjesë në betejën e Bedrit. Në këtë betejë, thot ai, e kam vrarë një njeri, edhe ai më ka lënduar. Më pas më vonë kur u martova me vajzën e këtij të vrari, ajo më thoshte shpesh që ti nuk do ta harrosh kurrë njeriu që të vuri këtë plag. Edhe unë asaj i thosha, edhe ti nuk do ta harrosh atë njeri i cili babain tënd e ka të ndisi në zjarë shumë shpejt. Në betejën e Bedrit, Hazrat Khubayb bin Isafi kishte vrar Umayya bin Khalafin, i cili ishte një prej kryetarëve të Mekës. Kjo përmendet në Musnad Ahmad bin Hanbal, edhe pikërisht ajo që ju kam thënë më përpara. Duke treguar pikërisht këtë ngjarje, Allama Nuruddin Halabi në librin e tij Siratul Halabiya thotë që përmendet rrëfet nga Hazrat Abdurrahman bin Aufi që në betejën e Bedrit më takoi shoku im i vjetër Umayya bin Khalafi, ishte me gjithë djalin Aliun. Aliu i kishte kapur për dorë babain e tij. Aliu ishte ndër ata musliman, pra ky Ali ishte ndër ata musliman të cilët e kishin pranuar Islamin përpara se profeti sallallahu alajhi wasallam do të mërgonte. Ndërsa pas mërgimit familjarët e tyre kishin nxitur dhe ata përsëri ishin kthyer në idhujtari. Dhe pikrisht për njerëzit e tillë kishte Allahu i Madhrishëm kishte zbritur këtë ajet: innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardh. Domethënë, engjëjt duke u marrë shpirtin atyre që kanë shkelur veten e tyre, u thonë,
Në që gjendje ishit, ata u thonë, kemi qenë të dobët në tokë. Pra, si të qoftë, rrëfimi vazhdon që ndër këta ishin Harsa bin Rabia, Abu Qais bin Faqih, Abu Qais bin Velidi, As bin Amba dhe Ali bin Umayya. Allama Nuruddin Halabi shton që në librin Sirat Hishamia thuhet se kur këta njerëz e pranuan Islamin, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte në Mekë. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam mërgoi drejt Medinës, këta u kthyen përsëri në idhujtari, sepse familjarët e tyre kishin mbajtur aty në Mekë, edhe ata u sprovuan dhe u kthyen nga Islami, pra e lanë fen islame. Më pas në betejën e Bedrit ata u nisën bashkë me popullin e tyre për të luftuar kundër muslimanëve dhe të gjithë u vranë pra. Sipas këtij rrëfimi, këta njerëz nuk e kishin lënë Islamin përpara se profeti sallallahu alaihi wasallam mërgonte, ndërsa rrëfimi i parë e tregon që ata ishin bërë idhujtar kur profeti sallallahu alaihi wasallam ende ishte në Mekë. Si të qoftë, rrëfimi vazhdon. Abdurrahman i thotë që Hazrat Abdurrahman i thotë që unë kisha shumë parzmore dhe po kaloja atje në fush betejë dhe Umayya më pa mua dhe më kthiri me emrin tim të vjetër, o Abdi Amr, edhe unë nuk i ktheva përgjigje sepse profeti sallallahu alaihi wasallam më kishte vënë emrin Abdurrahmani dhe më tha, a do të dëshirosh të lësh emrin tënd që të kanë vënë prindërit? Unë i thash po. Atëherë Umayya, shoku im, më thoshte, unë nuk njoh Rahmanin, edhe më thirrte Abdi Amr, pra robi Amrit. Amri ishte një idhull. Si të qoftë, duket sikur Abdurrahmani e kishte kuptuar kur Umayya e thirri me emrin e tij të vjetër, por nuk i ktheu përgjigje sepse thirrsi, shoku i tij po i thirrte me emrin e tij të vjetër që do të thoshte robi i një idhulli të arabëve. Ose ndoshta mund të jetë që edhe Abdurrahman bin Aufi e kishte harruar sepse kishte vite tashmë që e kishte lënë atë emër. Pastaj Umayya e thirri me emrin e tij të ri, edhe atëherë ai e ktheu përgjigje, edhe Umayya i tha, në qoftë se un kam ndonjë të drejtë ndaj teje, atëherë sot un jam më i mirë se sa këto parzmore që ke në dorë. Pra kishte miqësi të vjetër, edhe kësaj ai i referua edhe i kërkoi që të shpëtonte. Kishte mbaruar betejë thuajse dhe Umayya dëshironte të shpëtonte veten edhe djalin e tij. Abdurrahman bin Auf i thotë që i thash po, do të shpëtoj. I lash poshtë parzmoret edhe e mora për dorë Umayyan dhe djalin e tij Aliun. Umayya më tha që kur në jetën time nuk kam parë ditë kaq të rëndë sa kjo. Dhe më tha, cili nga ju është ai që ka në parzmore një pupël të një zogu? Unë i thash, ai është Hamza bin Abdul Muttalib. Umayya më tha, gjithë këtë zallamahi ai e ka shkaktuar, pra ishte llogaritja e tij. Si të qoftë, Hazrat Abdurrahman bin Aufi vijon, unë po i merja ata të dy dhe po ecja në një drejtim, ndërkohë pa pritmas më pa Bilali bashkë me Umayyan. Ishte Umayya pikrisht ai i cili e kishte sfilitur, jashtë e kishte persekutuar Bilalin vazhdimisht, dhe duke parë Umayyan, Bilali më njëherë tha, ja ku është kryetari i idhujtarëve Umayya bin Khalaf, po shpëtoj ky, dijeni se unë nuk do të shpëtoj. Hazrat Abdurrahman bin Auf i thotë se i thash, o Bilal, po thua për të roboruarve të mi kështu, por Hazrat Bilali nuk më dëgjonte
ai vazhdimisht të njëjtën fjali e përsëriste, po shpëtoi ky, unë nuk do të shpëtoj. Edhe unë vazhdimisht këtë përgjigje do të i ktheja. Më pas Hazrat Bilali thiri me zë shumë të lartë: "O ensar të Allahut, ja ku është kryetari i mohuesve Umayya bin Khalafi. Po shpëtoi ky, dijeni se unë nuk do të shpëtoj." Vazhdimisht po e thoshte këtë Hazrat Bilali. Ansarët me njëherë erdhen dhe na rrethuan. Më pas Bilali e sulmoi djalin e Umayya bin Khalafit dhe ai me njëherë ra poshtë, ndërsa Umayya nga frika bërtiti kaq të madhe sa që Abdurrahman bin Aufi thotë se nuk kisha dëgjuar një bërtitje kaq të madhe. Dhe më pas ansarët e vran edhe Umayyan. Në Sahihul Bukhari kjo ngjarje përmendet me pak ndryshime, ku thot Hazrat Abdurrahman bin Aufi i kishte shkruar një letër Umayya bin Khalafit më përpara, duke thënë që ta ruante shtëpinë dhe familjen e tij në Mekë, edhe në këmbim ai do ta shpëtonte atë, do ta ruante atë nëse do të ishte në Medinë. Atëherë kisha shkruar emrin tim Abdurrahman, edhe ai më kishte kthyer, më shkruaj përsëri me emrin tënd të vjetër Abdi Amr, edhe unë kisha shkruar atij përsëri me emrin tim të vjetër Abdi Amr. Kur erdhi koha e Bedrit edhe po i merja Umayyan edhe djalin e tij në një vend të lartë në mënyrë që njerëzit të mos na afroheshin, atë Bilali në pa edhe ai thiri me zë të lartë që ky është Umayya bin Khalaf, po shpëtoi ky, unë nuk do të shpëtoj. Duke dëgjuar Bilalin disa njerëz na ndoqën, unë kisha frikë se do të na gjenin, pra deri këtu ishte bërë ai diskutimi i Abdurrahmanit dhe Umayyas, dhe unë për të shpëtuar ose për të ruajtur, le themi, vetëm Umayyan e lash djalin e Umayyas në mënyrë që sulmuesit të merreshin me të, edhe ne të dy të shpëtonim. Dhe kështu që ata me njëherë e vran djalin e Umayyas, dhe më pas erdhen edhe te ne, edhe na rrethuan. Dhe nuk më lanë që strategjia ime të kishte sukses. Umayya nga që ishte shëndosh dhe trup më madh dhe shumë i shëndosh, nuk mund të bënte dot manovrime të shpejta. Kur më erdhen ata, i thash Umayyas ulu, u shtriva mbi Umayyan që ta shpëtoja atë. Mirë po ata poshtë meje i ngulën shpatat në trupin e Umayyas derisa e vran, dhe gjatë kësaj më lënduan edhe mua këmbën. Rëfimtari thot që Hazrat Abdurrahman bin Aufi vazhdimisht na tregonte këtë plagë ose shenjën e kësaj plage në këmbë, duke treguar këtë ngjarje. Kush e vrau Umayyan dhe djalin e tij, për këtë përmendet që ansarët që ishin nga fisi i Banu Mazin, dhe sipas Ibn Hishamit, ata i vran Hazrat Muaz bin Afr, Kharija bin Zaid edhe Khubayb bin Isafi, pra sahabi që po përmendet. Sipas një rrëfimi tjetër thuhet që edhe Bilali i kishte vrarë, ndërsa e vërteta është se të gjithë ishin bashkërisht, domethënë e kishin bërë këtë luftimin. Dhe Hazrat Aliu e kishte rëzuar djalin e Umayyas, kurse Hazrat Ammar bin Yasiri e kishte vrarë. Këto janë ngjarje të ndryshme ku përmenden nganjëherë jo drejt për drejt sahabët që po them, ndërkohë në këtu u përmend, por unë ju sjell këto ngjarje në mënyrë që edhe ju të dini pak historinë. Khubayb bin Abdurrahmani thot që gjyshi im, Hazrat Khubaybi mori një plagë në betejën e Bedrit. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam aty vuri pështymën e tij të bekuar dhe ai u rregullua. Sipas një rrëfimi, ai aty ishte thyer një prej brinjve, pra dhe profeti sallallahu ai ishte bërë
pra nuk arrinte të ecte profeti sallallahu alaihi wasallam e leu me pështymen e tij dhe ai filloi të ecte. Sipas një rrëfimi tjetër, këtë plagë që kishte marrë ai ishte nga shpatulla deri në bark, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam e kishte lyer me pështymen e tij të bekuar dhe ai ishte shëruar shumë shpejt. Sipas një rrëfimi, Hazrat Khubayb bin Isasi ndroi jetë në periudhën e kalifatit të Hazrat Omerit, kurse sipas një rrëfimi tjetër ai kishte ndëruar jetë në periudhën e kalifatit të Hazrat Osmanit radhiyallahu anhu. Sidoqoftë, Allahu ja ngrit nivelet në xhenet vazhdimisht këtyre sahabëve. Tani do të përmend edhe 3 të vdekur dhe pas namazeve do të drejtoj edhe namazin e xhenazës së tyre. Së pari duhet përmend të ndjerën Rashida Begum sahibën, që ishte bashortja e Sejid Muhammad Sarwar sahibit Rabbas, e cila ndroi jetë më 24 gusht në moshën 74 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Edrit e saj kishin ardhur nga qarkoti i Kashmirit dhe ishin vendosur në Pakistan. Babai i saj ishte në punës në stacionin hekurudhor, i cili ndroi jetë kur ajo ishte vetëm 5 vjeçe. Dhe më pas nëna e saj me shumë vështirësi dhe me shumë punë, jo vetëm atë i riti edhe fëmijët e tjerë. Në fisin e tyre Ahmadiati erdhi përmes gjyshit Fateh Muhammad sahibit, i cili ishte sahabi Mesihut sallallahu alaihi wasallam që kishte shkuar në Kadian, dhe përmes sahabit tjetër Qazi Muhammad Akbar sahibit e bori betin. Qadi sahibi e pranoi xhamatin në vitin 1894 kur pa shenjën e eklipseve të hënës dhe të diellit, edhe në gjithë fshatin kishte lajmëruar që kjo shenjë tregon se ka ardhur Imam Mehdi alayhi salatu wassalami. Ai ka pasur lidhje të ngushtë me fisin e gjyshit së ndjerës dhe kështu arriti të jepte mesazhin e Ahmediatit. Një djali i kësaj pra së ndjerës është Muhammad Zakaria sahibi, që është misionar në Liberi. Ai thotë që nëna ime ishte shumë e përpikt në kontributet financiare, madje rinte shqetësuar më keni paguar kontributet pra çandat apo jo. Më pas edhe për edukimin e fëmijëve gjithnjë rinte shqetësuar, përpiqe që fëmijët të mos dilnin për gjëra të kota nga shtëpia, në mënyrë që fëmijët të mos bëheshin mos merrnin veset të shoqërisë. Kur babai ynë kur ishim të vegjël na thoshte të shkonim për namazin e sabahut në xhami, nëna nuk rinte gjersa ta mbaronte këtë punë, gjersa të qetësohej që fëmijët kishin shkuar për të falur namazin e sabahut në xhami. Kishte dashuri të madhe ndaj kalifatit dhe besnikëri, lidhje të besnikërisë ndaj kalifatit, dëgjonte hutbet e kalifit të kohës, nxirrte pika që i pëlqenin dhe më pas i diskutonte me fëmijët. Vajza e madhe e së ndjerës thotë që në momentet e fundit, deri në momentet e fundit, ajo ishte e përkushtuar për namazin, madje namazin e fundit që e fali shumë gjatë dhe nuk na la në një shenjë që ne të mërziteshim. Me njëherë pas namazit ai pati shqetësime dhe e quëm direkt në spital dhe aty ka për shkak të infraktit, për shkak të në fakt pushimit të zemrës, ajo ndroi jetë. Ajo me bekimin e Zotit kishte bërë testament, vasiatin pra të 1/8 5 fëmijët e tij, pra djemtë e tij janë të dedikuar. Njëri 2 djem Mohsin Tabassum dhe Muhammad Mumin po shërbejnë në Rabwa, dhe ndërsa 2 të tjerë, Daud Zafar sahibi dhe Zakaria sahibi, janë misionar, dhe një tjetër fëmijë, Asif sahibi, është në Vakfe Nou,
që po shërben në sektorin e kompjuterik të bibliotekës së kalifatit. Muhammad Zakaria Sahibi, siç u thash, shërben në Liberi si misionar edhe pas ndërimit të jetës së nënës edhe u tregua i duruar edhe nuk bëri asnjë ankesë të tillë që unë jam këtu dhe nëna më ka vdekur atje, edhe gjithë këtë e përballoi me shumë durim. Pra nuk shkoi dot në Pakistan për të marrë pjesë në xhenaze. Allahu u dhënë durim gjithë fëmijëve, sidomos këtij djali që është në Liberi si misionar, i cili nuk arriti të takonte nanën ose ta shikonte. Allahu i mundsof gjithë fëmijëve të vijojnë mirësitë e sëndjerës dhe sëndjerës janë ngrit nivelet në xhenet. Gjenazja e dytë është e Muhammad Shamshir Khan Sahibit, i cili ishte presidenti i xhamatit në Nandi të Fiji. Ai ndroi jetë më 5 shtator, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai lindi më 1952 dhe bashkë me tiatin në vitin 1962 ai kishte pranuar xhamatin, mirë po ishte më përpara ishte i lidhur me xhamatin e Lahorive dhe në vitin 1962 e pranoi edhe kalifatin, pra bëri bejtin e kalifatit. Kështu që ai ishte edhe njëri prej antarëve të parë të xhamatit të Fijis. Me bekimin e Zotit për një kohë të gjatë shërbeu në pozita të ndryshme të xhamatit, dha kontribut të rëndësishëm në ndërtimin e xhamive në Maro, Sova, në Nandi dhe në Latoka. Deri në 2010 deri sa ndroi jetë, shërbeu si presidenti i xhamatit të Nandis dhe shërbeu edhe si sekretari për botimet, edhe në jetën private, pra në shoqëri ai ishte një personalitet i njohur. Megjithatë, punës së xhamatit gjithmonë i jepte përparësi mbi punë të tjera. Ishte shumë i sinqert dhe kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit dhe bindje të pakushtuzuar. Fëmijët që ka lënë pas dhe gjithashtu edhe gruan që ka lënë pas janë njerëzit që janë të afërmit e saj. Allahu u dhën durim dhe të ndjerin e mëshiroft. Gjenazja e tretë është e Fatima Muhammad Mustafa Sahebës, e cila vinte nga Kurdistani, por që jetonte aktualisht në Norvegji. Ajo ndroi jetë më 13 qershor, të dhënat më erdhen me vonesë, prandaj tani po e falim namazin e gjenazës në mungesë. Ajo ndroi jetë në moshën 88 vjeçare. Në 2014 e pranoi xhamatin. Ajo la pas 3 vajza dhe 5 djem. Njëra prej vajzave është Beri Fan Muhammad Said Saheba, e cila është ahmediane dhe që jeton pikërisht në Norvegji. Ajo thotë që unë kam ardhur në 99 në Norvegji, ku pata probleme shumë të mëdha dhe për këtë arsye nëna ime nga Kurdistani u transferua në Norvegji për të më ndihmuar. Nëna pavarësisht ishte analfabete, por shumë nga ajetet e Kuranit dhe hadithet i mbante përmendsh. Kaq shumë kishte dëshirë të mësonte shkrim e këndim, sa që pavarësisht ishte mbi 40 vjeçe, ajo me shumë vështirësi arriti ta mësonte shkrim e këndim. Gjëja më kryesore e jetës së saj ishte të falte namazet në kohët e veta. Edhe shpesh agjëronte, edhe thoshte që agjëroj për ata njerëz të cilët nuk kanë mundësi të agjërojnë. Së dyti, ajo ndihmonte shumë nevojtarët. Nganjëherë 50 kilometra ose 50 milje udhëtonte me gratë që nuk kishin mundësi të shkonin deri në spital. Edhe më pas edhe u ndihmonte edhe financiarisht.
kur ndroi jetë, thot vajza, shumë njerëz më kanë shkruar, sidomos edhe ahmedianët e Pakistanit, pra ahmedianët pakistaneze që jetojnë këtu, gratë, më erdhen edhe qanin me lot duke treguar dëmshurinë e saj. Që kur kam lindur, un kam jetuar me nënën dhe kam parë virtytet e saj të larta, asnjëherë nuk thoshte gjërat negative të dikujt. Bohe gati për të falur edhe gabimin më të madh të dikujt. Që nga fëmiria na tregonte një parim, thoni gjithnjë të vërtetën edhe sikur të jetë kundër vetes tuaj. Dhe thoshte që në qoftë se syri juaj ose dora juaj ka bërë një gabim, duhet keni guximin që ta shpallni fajtor, daq syrin, daq dorën. Gjithnjë takonte me buzëqeshje në njerëzit e tjerë dhe shpesh përmendte vetëm lutjet. Kishte dashuri të rrallë ndaj Allahut dhe ndaj të dërguarit të tij. Ndoshta ishte pikërisht kjo ishte arsye që Allahu e mundsoi ta pranonte edhe Mesihun e premtuar alayhi salatu wasalam. Në 2007, pra vajza shton që e kisha gjetur kanalin e xhamatit MTA, më pas e kishim humbur edhe më pas 3 vitesh në 2010-ën kur përsëri e gjetëm MTA në gjuhën arabe, bërtita me të madhe dhe i thash shonën, hajde e gjetëm prap kanalin, edhe ajo ishte shumë e gëzuar, duke thënë që kemi 3 vite që po e kërkojmë. Atëherë hajde dëgjoje, sepse këta njerëz thonë se Imam Mehdiu dhe Mesiu premtuar është shfaqur, të cilin ne po e presim. Edhe babai yun këtë e thoshte. Ajo thotë që nëna ime fillon të shikojë MTA bashkë me mua. Këtë gjë më pas disa ditësh nëna ime u tregoi familjarëve të vet, pra vëllezërve, dajeve të mia, thotë. Ato me njëherë u zemruan edhe megjithatë ajo nuk i vrau veshin edhe vijoi të shikonte MTA. Edhe kur shkoi në Kurdistan, ajo u ndikua nga vëllezërit edhe filloi të më kundërshtonte. Kur më erdhi prap në Norvegji, më tha mua që edhe unë të mos e shikoja, mos e ndiqja kanalin MTA. Mirë po kur e bëra bejtin, situata u përkeqësua edhe më shumë. Edhe ata i thanë nënës time që vajza jote është bërë qafire. Kështu që kur ajo shkonte te vëllezërit e mi, ata thoshin që motra jonë është bërë qafire dhe e bindnin që unë isha në rrugën e gabuar. E kur vinte tek unë dhe shikonte kanalin MTA, binde që ky është xhamati. Njëherë po dëgjonim kasiden, pra ilahin e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam, ya aina faidillahi wal irfani, e pyeta vargjet e tilla a mund të shkruaj dikush që është qafir për profetin sallallahu alaihi wasallam? Ajo u zemrua shumë dhe tha, kush mund të shkruaj këto vargje përveç se një njeriu që është i dashuruar me profetin sallallahu alaihi wasallam? Edhe më pas i thash, o nan, ti je famshme për forcën e besimit, atëherë kë po friksohesh? Nga Zoti apo nga fëmijët e tu? Ajo nuk më ktheu në një përgjigje. Atë natë fali shumë namaze dhe të nesërmën më tha mua, merr në telefon xhamatin dhe thuaj që dua të bëj bejtin. I thash, mendoj edhe një herë, që gjithë natën përsëri fali namazin dhe lut të nesërmën më tha, e kam vendosur, dua të bëj bejtin. Kështu që në 2016 kur shkova atje më takoi Hazuri thot, dhe ishte shumë e gëzuar, dhe ajo kishte lidhje shumë besnikëri edhe ndaj kalifatit. Allahu e mëshirofte edhe këtë të ndjerë dhe vajzës së saj i shtoft besimin dhe forcën, edhe fëmijët e tjerë që nuk janë bërë ahmedian, Allahu i mundsoft të bëhen ahmedian dhe lutjet e së ndjerës të pranohen për fëmijët e saj. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر